Përse, o Zot, qëndro larg? Përse fshihesh në ditë të vështirë? Me madhështi i patën Zoti po e përndjek skamnorin. Le të zihet krenari në dhelpërin që sheston. I pabesi mburret me dëshirat e shpirtit të vet. Lakmuesi shan hyjnë me përbuzje. Me krenarinë e vet mëkatari e përbuz Zotin. S'kërkon përgjegjësi, perëndi nuk ka, ja, gjithçka ai mendon, dhe prapë udhët e tija janë plot sukses. Gjyqet e tija janë tepër lart për të, të gjithë kundërshtarët e vet i bën asgjë. Në mendjen e vet thonë: Nuk do të bie poshtë, brez pas brezi e keqe s'do të më gjejë. Goja e tij është plot shpifje, dredhi e gënjeshtra, në gjuhën e tij vuajtje e poshtërsi. Rri në pritë ndër fshatra, në moh e vret të pafajshmin. Me sy e vrojton të vobektin në pritë, por si luani i fshehur mirë në strofkull, përgjon për ta rrëmbyer të varfrin, e rrëmben të varfrin duke e qitur në lakmë. Sulet struket në pritë, e dhunës së tij të mjerë i bëhet pre. Tha në zemër të vet: Hyji harron, ai nuk këqyr, askënd nuk sheh. Ngrihu, o Zot, lartësoje dorën tënde, o Hyj, mos i qit në harresë të mjerët. Përse i patën Zot ta përbuzë Hyjin? Sepse ai tha në zemrën e vet: Nuk do të ndëshkosh. E pra ti shih, ti shiko mjerim e vështirësinë. Me dorën tënde e peshon, në ty mbështetet i mjeri, ti ia jep bonjakut sigurinë. Copëtoje krahun e dhunuesit e të bakeqit, kërkoje fajin e tij derisa ta zhbish prej faqes së dheut. Zoti është mbret në shekuj të shekujve, do të zbutet paganët prej dheut të tij. Vështroji, o Zot, dëshirat e të mjerit, forca e zemrës t'i prirja veshin, për t'i dhënë të drejtit bonjakut e të salvuarit që njeriu pluhur e dhe tmerr kujt më të mos i shtjerë.